Shpresat për një mbylljet e shpejt procesi privatizimit të vllaznisë janë shuar përfundimisht, kjo sepse Komisioni Prokurimit Publik i ka lënë të drejtë ankesës një subjekti të interesuar për të marrë pjesë në këtë ankand. Për rrëlloj, ai ka urdhëruar pezullim e procedurës së ankandit dhe mos kryer asnjë veprimi nga autoriteti kontraktor deri në shqyrtimin e ankesës dhe marrjen e vendimit përfundimtar. Vendimi është marrë në mbledhjen datës 9 mars të këtij komisioni. Ai e konsideron ankesën e këtij subjekti të bazuar në ligj dhe si rrëlloj e ka kaluar për shqyrtim këtë ankesë. Ndërkohë, autoriteti i Shitës, pra Bashkia e Shkodër, duhet dërgojë menjëherë pranë Komisionit Prokurimit Publik informacion të hollësishëm mbi procedurën e ankandit, fazën në të cilën ndodhet kjo procedurë dhe dokumentat tjera shoqëruese. Ky informacion duhet i dërgohet këtij komisioni brenda 5 ditësh. Për rrëlloj, Bashkia e Shkodër pritet që nesër të dërgojë dokumentacionin e kërkuar, i cili do të merret në shqytin prej tij, por kjo procedurë pritet të zgjasë edhe një farë kohe. Një gjë e tillë padyshim që do të ketë një ndikim shumë të keq në procesin e licencimit të vllaznisë për në Kupat e Evropës. Me shumë të ngjarë, klubi Shkodran nuk do të marrë aprovimin për këtë pjesëmarrje, sepse deri në fund të muajit mars është i sigurt se nuk do të ketë ndonjë marrëveshje me organet tatimore për çështjen e borxheve. Në gjithë këtë histori, ajo që mbetet dhe e vuan këtë gjë, padyshim që është vllaznia.